thamë ata e keqë përduan logikën mendjen e këtu më radhë, mirë po edhe një lidhje në gjeshmëri me sënë është edhe keqë përdrimi i pasuris edhe i pozitës për ta shtypë të mirën e përton. Pasuria është begatia Allah gjatë dhe gjelarion. Mirësi Zotë ja e pa Allah kujnë e dënë. Gjithashtu autoritetet dhe pushtetet është mirësi që Allah e kujnë dënë. Mi për gjatë historisë në gjenë se ata të sidhët, do mënë, e mira u a kalkun themelet e asaj që ata e ka dëshru, janë mundu pasaj me keqëpërdor pasurin, por edhe me keqëpërdor pushtetet autoritetet në shërbim të së keqës. Sot ka njerëz, edhe ka pasë për para njerëz, të sëtë, kanë qenë gjendje me dhonë parat mdhaja për më ushtur një popull moralisht. Parëmëndaj njerëz paguin para, mos me dash djali babën. Parëmëndaj. A ka sot pagu po? Po. Pare paguin sot, që mos me lullzu jetë a bashkëtore, dhe të prishën. Subhanë. Që qëfar me, i kje që qëfar me dhe dikoha, që qa menën kjo? Apo, parëmëna. Në një kje që pare jepë që mës me dasht një gjithë jepën. Nga se përqare ati i bën mirëm. Atë këtë qërë. Ose për shambull, një një ka autoritet, a një ka dhe pushtet, e keqë përdur këtë pushtet në shërbim të së keqës, kundër të mirës. Qëka bo një faraone? Qëka bo një faraone? E keqë përdojë të kushtet? E keqë përdojë? Për shka? Për shka? E keqë përdojë pushtetit për me mbet Beni Israelet arabë të ti jepëtëm. Dhe mon, Beni Israelet kanë qenë njërës lirë, si kanë dhënë arabë luftë faraone. Si kanë, ja, ata, me asë një standartës kanë qenë arabë. I ka robnu dhe i ka sklavnu faraoni për me i shërby ati dhe publit vetë. Me qka i ka majtë në këtë robni, me është me pushtetë. Apo, i ka bojë, një publit tëri ka bojë zullëm për me knaqë vetë vetën dhe shërbëm të sakjeqës. Musa a zëmë kër ka ardhë, Musa a lehi sëlam të vetër, kërkesa Musaot ka qenë faraonit, I ka të regu se ti nuk je Zotin. I ka të regu Musa a.s. faraonit se Zotin është një. Mirë po, se kaftu Musa a.s. faraonit dhe popën e ti, më bo pasus Musa a.s. Kërkesa e Musa a.s. ka qenë. Liroj bëni Israelit, apë. Masi rëbnan njerët, masi sklavnan njerët, kjo është e keqe. E mirë, kur faraonit pastaj, ja këthau Musa a.s. Aja këthohu për shambull argument, qysh pëllit me lëshu, unë e kom pagu qikash, për shambull, për shambull, a? Ja, ja. Kër kërkoj Musa a.s. me lëshu Beni Israelit, mësi mua islam njët, lejnë njët rab, lejnë njët e lirë. Onë, Musa kërkan të lirin, nëse faraoni im përën të rëbnin dhe slanin. Qëfar tha Musa, qëfar tha faraoni? Tha, apo dëni me shku me këta që belban, a me unë me med. E që ka lirë që belban kë, kë përdo të lirin, një adhonë. Apo, kë përjo slanën. Nuk debatan të në temën e liris dhe rëbnis, por diskutan në temën e të folet dhe të metave të njëzoj që jënë normalë, që ka lirë dhe jepëm. Kesh përdoj poshtetit, pëse e kesh mundësin, e kesh mundësin. Ka e dikut, për shambull, ka e përsin e dikut, për shambull, ka e përsin e vjetëve, pozitës e kështë mëratë, edhe ndohet, për shambull, në shkollë, arsimtari, fillan një debat me nëzonsin, po pasta e keqë përdojnë e përsin, dhe janë bëllgojnë me pushtet, me përsi, jo më argumente, dhe nëzonsi, nështë asbrapsët, nga frike, hakmarës e mëjtë, dhe thëtë, jam shillë e gojnë, e kam shillë gojnë e përsi e jote, jo argumente, të për. Për ne kemi nëjë që me lonë njësë të rinjë, me thonë me ndimë e tijë. Nëse duhet me diskutu mbi bazën e argumente, jo të e përsisë. Nga se keqëpërimi e përsisë për me ngulfat debatin që qëtë në qeshtë dëvërtetën, është
element i njerëzve të këqija. Ja kuptot? Do njëri keq, edhe në familje. E keq përdoj, e përsin që e ka si burë, krye familjarë, si këtë i qka, për me ngulfat, mendimin e lirat. E pasaj thot, unë një me i meqme, se jështë dinin me nuopë. Jo, këta di më mishë të te, veç le ju, jep me mundësia. Qështu është në shkolla, po. Qështu më në kone në punë, në këtë qoftë. Përndaj, të mëzër, Muhammedës i ka mësu njerët me mënu lirë. Me në lirë shumë. Shpre me ndimin tërë. Por dush me ditë së është referenca që ta përmirësën gabimin, kaqë. Paranën nga liria që e kështë në sahabët. Erë dhe gjatë liria dhe i tha, oj, dërgurë Allahot. A mi e pleje me bozina, paranën. A di që ka të mund kënë me gjlis, me ne e kështë Abu Bekri, e Homeri, e Aliu, e sahabët e mdhaj, një gjatë liria vjetë dhe tjerë rësullë Allah. Edhe ku atë në Medine, mas 20 vjetë e feje islam e shpallje, kërkon lije, Moskone i hapë, e di që është harama jo. Kjo djali visë se ka pas problem, është haram, jo. Se me pa pas problem, s'ke shdo një për bleje. Jo, kjo e ka di që është haram. Mi po e ka di që kjo pejgamber e jep mundësin e shprejës në mendimit lirë. Nëse kom keq, pa përmirësën, e kom mirë, e pranën. Nga kjo këndë vështrim, është një që kësa be ka onë. Ja, Rasulullah, e edhe në lifi zina. Mi e plejo, ja, Rasulullah, më botinam. Dirë në atë shkallë, të lëzër, sa që paramena, vallaj me qenë pejgamber një diktator, një që ka shtyp. Së këshë në gozofë, më në fika me lëvizë ashtë apëtën. Paramena përshamë, vjen njëri i thëtë, i ndin, daje dhe këtë pasurin nga se si të drejtë. A di që ka e bjenë, mi thonë kështu më mesë më në të vakë, a di që ka e bjenë. Dhe pse ka honë, o mendimit, unë të dëshmëj se ku më do drejtë, kaqë. Njerës të mirë, japin hapsirë. Njerës të mirë, dëgjojnë mendimin tjetër, pas e sërim e faktim argumente. Njerës të këqi, e kesh përdur e përsi. Qoftë materiale, qoftë pushtetit, për me ngulfat mendimin e lirë, për me mbyrë. A në që ka tha faraoni? Tha... Faraoni, qëfar tha? Po për vetë e mësotës. Nuk shë për juve asë gjithë tjetër, pas atë që a shë për vetër. Nën, krejt që ka onë e mënej që duhet me penu ju që a mënejnë. Vëla e dikur illa se vile rëshat. Dhe une, jëmaj që juve gjithë me që e të kuat u dha drejta. Ti? Ti që i këpë ullën të në barë për në uzënive? A i tha dikush faronit, ti me në uzënua për zguzan? Zguzan se e ka ngulfat me ndim në njërë, debatin me qka? Me dhunë në pushtetër. Dhe kur ka kështu pastaj, njështë të menë që ose ikin, ose e thot me ndim në njërë, mirë po, dhije që ka ndodhë me ta, ose kategoria tretë bën që aplauzoj një ritme qëmë për shkak të pushtetit, për shkak të mendis, apëm, të atë kecështë. E ka kështu gjithë mund e ka dhe sëtë Allah në arruajtë. Përndaj të rëzër, Allah ju tha të këtilve, o i dha kile lehum, la të fësidu fil ardhë, kër ju thua të këtilve, më zbënin nga të resa në tokë, e me qka bëhet nga të resa në tokë? Me dy. Nga të resa bëhet në tokë me, keqë përin të pasunis, për mes pareve, ose pushtetëm. Allah ju tha, la të fësidu fil ardhë. Kalu innama nahnu muslihun. Ata thënë, na, në regullë për vendosa. Ela innahum humul mufsiduna, walakin la yashurun. Mi pa Allah Jalla wala, u arrëre këtë pretendir dhe tha, këta ata që bojnë rënime edhe shkatrimit nga të resa. Mi po, nuk duen me e pranu. Pandaj të dhëzër, këtu e në disa shembuj që qesin e pa një loj vazhdimësie të një mentalitetit të përbashkët që burimin e ka të keqen. Sarë e keqen bëhet burim i njëri, a i bëhet arrogant, bëhet i padrejt, bëhet e psharak, bëhet zulumqar, e kështu më ratëm. Dhe këtu njësë fakte që islën nga Korani, që kanë bëhet edhe me individ, por edhe me shoqëria. Edhe në familje, edhe në shoqëri, por edhe në nivel të njerëzimit. Dhe këtu e të pandryshushme, nëse i merë dhe i analizon, dhe gjesht të njëta. Me, normal, nivellet dhe sasit që ndryshujnë, varsish nga mundësia, veç. Nuk ka njëri që me mujtë si faroni bën njëtë, veç si ka mundësit. Njëtë bënë,
Ka njëri që ban shkatrimin në tokë me menë ti, edhe pse se ka asin të sënë gjemë, me pasët, që përse e kështë hapon. Kështë ma i kjeqë, se asë si ka, edhe përse se merë gjynojnë aso që su ne banë. Ma i kjeqë. Andaj nuk ka të bëj kjo punë me, dhe më thonë, me mundësi, ka të bëj me mentalitet, me kuptim, me koncepti, qështë e ka kuptu këtë, pas të e bëkët. Përndaj të në vëzër, e keqëja, realisht, formon identitet. E keqëja, orienton njeriu në detimin e caktuar. Nuk është thjesht veç e keqëja, nuk është thjesht gjuna që e bën njeri. Do të ishte shumë e thjesht në kom veç gjuna, që mbetet në kuadrat e përgjegjësisë tek Allahu xhallahu. Me teubë largohet kjo. Po të ishte keqëja kaq e thjesht, do të ishte më mirë. Më lehtë për njerin, por është më e komplikuar. E keqëja, mëkati, të ndozur, me gjitha kuptimet e tij. Nuk është thjesht as vepër që bëhet. Mirë, për është një kulturë, është një mënyrë të menduarit, është koncept, është identitet, është personalitet, që njënë mbi bazën që pastaj sillet, vepran, krijon raporte me tjertë, reagon e kështu më radhë.